Psalmi 147. Himn hyjtë të gjithëpushtetshëm. Aleluja. Lavdrojeni Zotin, sepse është i mirë. Është bukur t'i këndosh hyjtë tonë. Është kënaqësi ta lavdrosh si i ka hije. Zoti e rindërton Jeruzalemin, i bashkon Izraelit e mërguar. Ai i shëron zemrat e coptuara, i lidh plagët e tyre. Ai e njeh numrin e yjve dhe e thërret secilin me emër. I madh është Zoti ynë i gjithëpushtetshëm, i pakufishëm është dija e tij. Zoti i lartëson të përvojtët, kurse për dhe i shtron bagqejt. Këndojeni Zotin këngën e falënderes, bini harps për nder të hyjtë tonë. Ai me reje e mbulon qiellin dhe ai përgatit dheut shiun. Bën të rritet maleve bari dhe bi për të mirën e njeriut. Ai u jep ushqime baktive deri edhe zogjve të kurbave kur ai kërkojnë. Si jep rëndësi fuqi së kalit, si merr parasysh kërçik e trimit. Zotit i pëlqejnë ata që e druajnë, ata që shpresojnë në mirësinë e tij. Lavdëroje Jeruzalemin Zotin, mallëroje o Sion hyjin tënd, sepse i forcoi shulët e dyerve të tua, i bekoi bijtë e tu në ty. Ai u siguron kufive të tu paqen, ai të ushqen me palcën e grurit. Ai e dërgon fjalën e vet mbi tokë, lajmin e tij vrapon me shpejtësi. E hell burrën por si lesh, e derdh brymën por si hije. E lëshon breshrin por si kafshët. Kush mund të qëndrojë para të ftoftit të tij? E dërgon fjalën e vet e ajo shkrihet. Çdo erën e vet çon erën e vet e ujërat rrjedhin. Ai ja zbulon fjalën e vet Jakubit, drejtsinë e gjyqit e veta Izraelit. Nuk bën kështu me asnjë kom tjetër, asnjërit nuk i zbuloi vendimet e veta. Aleluja.